sa bom provesi, e sa metra është... A 700 metra, për i të pojë minë? 700 metra. A të në frigo? Për i goni shqitjes, për fëmi me pistolet, me push më aja, me shifte, kjo me kontrolu. Kjo është pasur si e bosh, bosh dhe makinë i që të prodhen burë. Po që temperaturat e ullëta, prodhen burë vetë. Kjo? Pa. Prodhen burë? Pa, pa dhe i pjesë tjetë. Vëtë të në magazinet, në dhejnë veshët, skive, pajimet, palestinat, gjithë. Kjo është atë e sportisë? E ju, ja? Shumë sforte. Ju jeni trajner? Stabilet, me Jini trajner? Trajner, po. Dhe bosi këtë gjitha moshave? Po, gjitha moshave. Dhe bosi komplet sportiv. Ne asë me kisvet në qytet, po dhe të një jetë për familjarët të gjithë. Dhe të një jetë për të gjithë. Dhe të një jetë të gjithë familja me bërë, këtë kemi bërë vetë. Po. Kjo është ideja babit, shpikja babit, aje ka babit. Kjo është, bravo, dina aje. Aje ka. Bravo, bravo, bravo. Kjo venë shumë i bukur. Për demi kimin arshën, kjo kemi shumë i këtu në gjithë. Kjo për gjithë. Për gjithë shqipërin, po për një aje është njësja vëllë. Shumë, shumë, shumë. Kemi në ndeshje me njësikur, dhe bëjmë këtë zigzag. Të slitë të këto edhe për fëmijë të veshët edhe... Gjeta, kemi të ne, kemi të shpjesët, kemi të sistemurë, sa të mërë edhe venet, të me lëvishtë edhe po e mëja. Tina kini me nëmë me mjëllë... Me mjëllë me mjëllë, isha dhe bradë. Isha dhe bradë. Bradë që kemi mjëllë, të mëja, për në shumë. Shumë të shumë, pisha, edhe borë, dhe vishët borë këtë Kemi marrë një lumë. Edhe shikohet e Të gjithë. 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 Të g